më pak se një vit e gjysëm, bunkeri antibërthamor i ndërtuar nga qeveria komuniste, rrëz malit të Dajtit në Tiranë, ishë ndërruar në një qendër historiko-artistike, Bunkart inaugurohet sërish. Pas kryeministrit Edi Rama, kryetari Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, ai që merr pjesë në ceremoninë që cilson rihapjet e tij, për këdo që dëshiron ta vizitojë. Vjen shumë mirë që rihapet sepse mbaj mend atë periudhë disa javore ku bëm provën e parë me Bunkartin dhe nuk besoj që në 25 vitet e fundit, përveç le të themi disa ngjarjeve tragjike, të ketë patur më shumë jehon për një event ose për një ndodhi në Shqipëri se ç'kishte hapja e Bunkartit, e cila zgjoi kuriozitetin shumë të huajve, po padyshim edhe të turistëve vendas ose njerëzve që ndoshta janë të një moshe të re dhe nuk kanë asnjë kujtim përveç një jehone dhe një eko që vjen nga koha e luftës ftohtë. Në kohën që ky bunker u nënshtrua rikonstruksionit u përfol mënyra jo transparente e realizimit të tij, fondet, procedura dhe menaxhimi nga një kompani private, Spacio Eventi Albania, për të cilën u tha se pjesën kryesore të aksioneve i kontrollonte bashkpunëtoria e botuesit Carlo Bolino, i cili edhe në këtë rihapje ishte ai që u shpjegonte detajet të pranishmëve. Britanike se ishte uniformat e aviatore anglez, që përdorin partizan, po këto materiale janë origjinale, e shkrimi legaliteti. Menaxhimi i Bunkartit këtë herë do të bëhet nga qendra Ura. Në fakt, unë me qendrën Ura kam kohë që një jem, sepse ideja për ta rihapur bunkerin ishte një ide që erdhi dhe për arsye se kemi nevojë të japim disa produkte konkrete në turizëm. Ministria e Ekonomisë ka lidhur me qendrën Ura një kontratë qiraje, për të cilën administratori i saj, Ergys Gezga, i tha ABC News që do t'i paguaj shtetit 160.000 lekë të reja në muaj për një afat kohor 20 vjeçar. Ndërsa Bashkia e Tiranës ju bëri thirrje agjensive turistike ta përfshin Bunkart në vendet për t'u vizituar në kryeqytet.